Sot e ka pregatit Sora një nejë dhe po dojna me shku krejt bashk. Ane, mamit, ane, qështë keni qef? Si të keni qef, shkoni këna shumë me shoqe. Pregatit. Ane, se jo. A pak na i sen, qysh ka lukt? Ku me dush në erona? Jo dhe keq, kështu shtojnë këto punë. Me rëndësi që e kënaqë dhe ke fitu diçka. Po të edhe, a vyte në sen? Që dojnë të sonë të një najtë të djemë të mamit, këtu po shkoj edhe unë s'ka qare pa dojnë e sen. Po. A ka mundësin me pas një ditë pushim? Me më zavendësu dikush tjetër? Kjo është puna? Ti. Po si nuk ka mundësi u mendova se po kërkon diçka që është e pararealizueshme, natyrisht se bën një ditë, e dy, e tre, e ta dish. Edhe familja jote ka nevojë pak për ty. Në hangën dorë, të shumë premtuve që kena me përsërit apet takimin. O babe, unë po të premtaj që kena me përsërit, po ditën kur nuk e di, a ne? Krasim prap. Pret mos ngot, çka ka ndodhur? Pret ato që më herë po vijone, hajde. Çka shmend? Nuk e di, Dardani diçka shumë i shqetësuar, po thot hajde se po mduash. Shko shmend, shko se pa kanë diçka serioze Dardoni nuk telefonon. Rregull, shkoni ju. Babi. Hajde po shkojmë. Tung, hajde. Tung shmend, se dëgjojmë. Pret joni mos ngot. Gans? Ja, Gran, qa vonë? Qka din për viktimën? Po se di, po supozoj se ja asaj që shi, dhe më thonë viktima ka dek për dhe një substancë narkotike, droga, sa, shto.
Shka po më që di ta grënë se rasti ju lajmëru para 15 minutave. A në bas temperaturës që e kom bote viktima, dhe që viktima ka djekë s'paku që 3-4 orë. Çka po më që ti? No, 3-4 orë për para, 15 minuta të U lajmëru rasti, po. A keni mujt me identifikua, dim diçka për do? Kush është? Sakt, kemi një telefon, po fatkesisht është e shkyqën, po presim forenzike. Këto janë domethënë detajet më të sakta. Fal lut na. Po hiç më stan. Por na? Po agroni jam. Po. Unë vetë sa herë thanë me në rast. Shpend. Në pushim është shpendi. Mirë. Mirë. Po i thamë Gencit, Lelvian. Regu. Genc. Agran, mendoj që duhet me dërgu domethënë kofomën në laborator. Për detajet sakta. Mirë, e dërgojmë po kështu. Po. Apo shkon ti me një rast tjetër? Po. Sa më thirrën shpendi ku kanë pushim? Është që t'lut na shka. Mirë, domethënë këtu e ki raportin. Unë po iki. Shihem atër. Kolega Ollot? No, të shpend. Tu kemi të bëjmë një viktim, si pasojë një vdekje të dyshim. Po? Vend ngjarje dhe provat e mundshme janë të siguruara. Okej, sigurova vendin e ngjarjes këtu, që mos vjen ai koncert. Faleminderit. Dardan. Ti këtu çka? Shpend, falë, vjen keq që ti prisha. Vjen keq që ti prisha. Po unë jam, është vetura em qëto. Kjo vetura jote? Po. Nuk e di veç kesh ty ardhë këte dhe kesh të shiku anash kër jam këthi për para veç kër kom pa rranë tokë. Shpend, për qashtja problemi se... Dardan, qetësohu nera. A je i sigur që a e ke goditi? Nuk jam i sigurt, nuk e di, po... E di që nuk i kom ra vetu me pash që rranë tokë për para. Shpend, qashtja problemi se... Kesh me atë kolegu njashtë dhe i kom pi një 2-3 copë. Dardan, ligji u mbi gjithë të edhen këtë rast. E di shpend? Atëhera, qetësohu unë e marrë dorë. Qetësohu, kena me bo qmos me sa ma shpejt me zbarë këtë rast. Në regull, qetësohu. I qetë jam shpend, po nuk e di se që është dullë, që është A je i sigur që nuk e ke godit? Jam shumë i sigur që nuk i kom ra, po nuk e di. Nuk e di veç kur e pash për para dhe ranë tokë. Nuk e di që u ba. Qetësohu, tash unë e marrë këtë rast. Në regull, qetësohu. Mama. Përshëndetje Shpend. Përshëndetje Genci. Shpend. Po ti këtu? Po, Genci kështu kur kolegë ka nevoj për ty, te dhe që jam unë, nuk muj me najtë ratë.
nuk është gjurmë që kjo veture ka godit këtë viktim. Po ti zakonisht pas do pistë në ap një orientim dika. Nuk muj me dha pistë këtë herë. Po këtë rast do ta marron, në rregull? Në rregull. Gjitha materialet që i kimi sjell në zyrën nesër në mëngjes. Mirë. Edhe gjirone rrugën për vetura. Në rregull. Koleg, largone kufomën. Natën e mirë. Natën e mirë. Alo. Po, unë jam me kom për fole. A i gare po bëni me mund këtë më nxesa, e të smare shko. Dhe gjësave, që dy zhjede, përse du të me amë policio se vinë pari da. Po pse o zëtë një mardha tja unë, më shosht ka bem. Në më ndaj në kapitalinë në drozit. Po, se që ka ndodhë? E që ka ndodhë dhe kuptan stacion, në dhe të dim qka. Hajde, që bukurëshet e mija. Hajde, loqkat. Hajde, se është koha për kafe. Hajde, shmirt. Hajde. Hajde, zgjohu. Hajde. Hajde, loqka. Hajde, se është koha për kafe. Keni kohë me dërzu pazarën sot. Hajde, shmirt. Hajde loq, hajde zgjohu. Hajde zemër, hajde qu kafja vatisht. Ase kogja kemi punë sot. Qa është kjo telefonin mbyllur? Telefoni? Kjo tjetëri?
Thënë nga trume në klient, pro. 20 vjetë burg do më vonë ti mua për telefona. Mos më rrej! Ade që jam gjallë të vras. Ade. Adin! Lutem, a mund të prezentosh me të gjitha të dhënat tua personale? Po, jam Sara Limonaj, 17 vjeçare, shkollën e mesme të mjekësisë në Prishtinë. Ku jeton ti? Jetoj në lagjën Mbretja Agran në Prishtinë. A është numri juaj personal 277-891? Po, jam jo. A mund të më thuash a ke rezervuar një natë përpara lokal për ndaj dhe sa vete keni qenë aty parapërsisht? Në fakt është i shkru me emri jam aty, po një kom një mu Mirës. Mira? E kush është kjo Mira? Mira është një shoqe e shkollës, në fakt një kushike jamja, se tash ajo e ka ndru lagjen, jeton tjetër kon. Aha. A i taku me këtë Mirën atë natë kër keni ndajt? Po, jemi po, dhe ajo ka kërcy qysh të me ndez atmosferën vetë. Një Sara, a e njeh këtë person dhe çka mundesh me më thamë për këtë? Po, kjo është qika klasës Adeja, është edhe qika e profesorit biologjisë. Shumë. Mirë më tregosh atë natë, si ka rrjedhë ngjarja? Po, jemi kanë maturantat, se u kanë në shkollës tonë, kemi pi, kemi këty edhe kemi vazhduna për shtëpia tona. Dëgjoj, Sara. Duhet me të paralajmëru se për çdo gënjeshtër që eventualisht më thua mua, shkon në dëmin tënd. Po, ne kemi të porosin tuaj që ja ke drejtuar Gentit. Po, unë kallzova, kum pi pak, kum këty edhe kum vazhdu në shpe. A ke vazhdu në shtëpi vetë, apo me Gentin? Me Gentin. Po shpendja. Shpend viktima quhet Bekim Bejta, është 35 vjeçar dhe ka vdekur si pasojë e sulmit në kokë pasi ka përdorur substanca narkotike të llojit LSD, e cila ka qenë me përbërje kimike shtesë. Po. Sulmi u stimulua sepse viktima vonte nga smundja e talasemisë, që është smundje e zgjakut. Gjithashtu, sipas raportit mjekësisë ligjore, kemi informata se viktima nuk ka frakturë në ekstremitete. Shumë mirë. Mirë, atëherë a di çka? Bane ka të gjithë dokumentacionit. Se na vinë për me çun standarde për Dardanit. Po, patjetër se na duhet për mbrojtjen e Dardanit.
Ndëgjo. Mirë, faleminderit. Po, merë urdhën nga prokurori, se po peshoni ka merë sigurisë. Besoj që edhe aja na hyn punë. Okej, shumë faleminderit. Hajde. Dardan, çka po lyp këtu? Shpend. Nuk e di. Nuk po muj më qëtësu. Po te din që jenë standarde, Dardan, apo? Jenë në time. E di, shpend. Edhe? Nuk është që është letë. Dardan, shkon shpejt se nesër ki mu paraqit në standarde. Edhe kujdes kur shkojsh atje që po flet. A u kuptum? Nisu. Shpend. Për momentin jam të përgjuhur, domethënë telefonatën e fundit që ka kontaktuar viktima. Edhe këtu flitet për një takim, një restoran, kafeteri. Edhe duket diçka dyshimt. Mirë, atëherë po ta dërgoj në numrin edhe vendin ku kanë mu taku. Për çdo rast njihem. Mirë të lajmëroj. Së në këzëm, faleminderit që më letë me u fut më rana. Faleminderit. Zoj, sa për informatën e ju, unë jam Hetusa Agroni, jam prej policisë të Kosovës. Dhe mirë shumë. Jam interesun me bon një muhabet me juve, një bised. Veqër më. Për juve këzëm e di që punoni në arsim. Ju zoj qa punoni? Edhe më është. Do thot dytë punoni bashkë. Po. Shumë mirë. Shumë probleme, çfarë do natyre nuk keni? Jo. Sa fëmijë keni? Një vajzë. Do thot, veç një vajzë keni. Sa vjeç është vajza? 18. Emrin se ka vajza? Adeja. Ku është Adeja tash? A keni informatë? Prom ka dalë në pramje edhe nuk u këthy. I kemi lyp në telefon. Telefoni s'ka qasti në rreth dhe ashtu. A ndodhë, zot një këzim shpesh, a ka ndodhë shpesh me dalë prej shtëpisë, ju mos me ditë? Ka ndodhë një herë, po atëherë kemi ditë ku është në ka lajmëru. A dini ju diçka? I kemi disa informata. Po. Kisha pas qef me ma konfirmu një diçka. A është kjo Adeja? Po, vajza. Adeja, qka ka ndodhë me ate? A i kemi gjallë? Po, fatkeqësisht është e vdekur. Seriozisht më vjen jashtëzakonisht keq, edhe për neve është e rënë, po
Në dhe bëjnë që mos me zbulu që shka ardhe e këto. Mirë Ramazan. Unë jam nga policia e Kosovës, jam aty të Shpendi. Dhe të më shoqëru deri në stacion. Pse? Ju tregojmë atje. Ju jeni Mira, po? Po. Mira, me 16 nëntor 2014, pas një telefonata anonime nga një nxënës i shkollës mjekësisë, policia e Kosovës ka hasur në një vajzë e cila ka shpërndar lëndë narkotike. Këtu është emri juaj. Dhe akoma vazhdoni? Për që keni thirrë mu? Apo na tregon ku ke qenë brëm? Nej. Nej. Po. Edhe? Mas e kem kry, më shpë. Sara, shoqja juaj ka deklaruar që ju e keni organizuar najen në emër të saj. A është e vërtetë? A një këtë person? Jo, së një. Shiko mirë. Nuk e një. Kamerat e sigurisë lokalet të kanë kap ty. Ja. Momente kur ju e keni hull lëndën narkotike në gotë. A jeni ju ky person? Tu është momente kur ju e keni hull lëndën narkotike në gotë. Momenti kur viktima e ka pikë këtë. Mira, është për të mirën tuaj, na tregosh se ku është furnizuesi jot. Në rregull. Mirë.
adresën. Ku muj me gjetë furnizusën? E dini adresën? Alfa Control, jam Medusa Agroni, po na duhen përforcime. Alfa Control, jam Medusa Agroni, po na duhen përforcime. Alfa Control, jam Medusa Shpendi, Agron. Kini kujdes, që po vi, jam shumë afër vendi qarjes, Agron. Rregull, Stan, rregull. Shpend, kjo është lokacioni. Po na sulmojnë janë shumë të rrezikshëm. Agron, bujam. Bila ne unë bila. Rregull, bujam. Gënë s'lidhe.